popullsie civile të pambrojtur dhe ndër të cilët mbas të kamuflohen dhe terroristë. Por që shkalla e masakrës është e tërheshme dhe nuk mendoj se do ketë, për fat të keq, nuk e shoh se do ketë një impakt, impakt në sensin që të frenoj një val dhe më pra izraelite që për fat të keq do impaktoj mbi popullsinë e pafajshme dhe civile në Gaza. Mund të pengohet Donald Trump të garoj duke qenë gjithto çështje gjyqësore njëra më e rëndësishme në fakt. Po ta keni pasi... po ta keni ndjekur jetën e Donald Trumpit. Donald Trumpi ka dekada që e shoqërojnë gjyqjet dhe është po aty. Mirë, po tani këto janë gjyqje pak më kështu, sepse nuk kishte ndodhur ndonjëherë në histori një 6 janar në Capitol Hill. Është përballur me gjyqje penale gjatë jetës së tij. Kjo s'do të thotë se me që i ka kaluar, do të thotë se ka qenë më i zoti, por mbase drejtësia në Amerikë është e tillë që vendos vetëm përballë fakteve kokëforte, me ato juridë të tyre popullore që ata kanë. Dhe sigurisht pushteti i Trumpit, biznesi apo fama e tij, ai ka ardhur pranë politikës si një le të themi si një produkt mediatik i jashtëzakonshëm, përpara se të bëhej një politikan i njohur. Pra ka pasur Amerika dhe kanë shtete të tjera sipërmarrës biznesmen shumë të fuqishëm që janë anonim në jetën publike, kanë vendosur të mbajnë një low profile. Trumpi ka qenë një monster, le të themi, mediatike, shumë i njohur. Dhe me ardhin e tij, ai thjesht ishte e pamundur që ta ndalje. Dhe sot e shoh shumë të vështirë pengesën për kandidimin e tij në aspektin politik. Pastaj në aspektin ligjor, gjykatat e Amerikës janë ato gjykata që drejtësia të cilave e marrim si etalonin e drejtësisë si shembull. Pra këtu nuk do mendoja ose do dyshoja që mund të ketë një linjë politike që do të ndalte furinë e Trumpit për ta ndaluar që të ribëjë president. Qofsa ai është për të bërë, do kandidojë dhe pastaj sigurisht gara është e fortë, ai duket se është 2% përpara sondazhe, për momentin që flasim. Edhe nëse aty pengohet në një ose disa shtete kandidimi sepse gjykatat e tij supreme janë të pavarura në varësi të shtetit ku operojnë, prapë ka mundësinë që të marrë pjesë dhe të fitojë. Pra uragani i tij për mirë ose për keq, është vendosur deri tani, po ai mund të ketë reaksion zinxhir dhe në shtete të tjera. Po mirë, pse ju mendoni që gjykatat e tij ndikohen nga opinioni jo, njëse apo tjetrës? Nga opinioni jo, po nga nëse kanë marrë një standard njëra, se nuk mund të thallmose marrin dhe të tjera, se Trump ne kemi parë gjithësh. Nëse gjykohet për një të çështje në të gjitha ato gjykata, nëse janë çështje të ndryshme, sigurisht secila do shprehet për çështjen e saj dhe nuk mendoj se do ndikohet psikologjikisht nga vendimet e gjykatave të tjera, plotësisht të izoluara dhe pavarura nga ky impakt, mendoj. E kuptoj.